Muaj marsi këtij viti ka ofruar më shumë qytetarët meritet e tyre të besimeve fetare. Ndërsa besimtarët musliman ka nisur muajin e shenjtë Ramazanit, besimtarët ortodoks kreshmën, besimtarët katolik ka nisur festimet e javës së madhe të Pashkës. Në kishën e Shën Domenikut, në Durrës, besimtarët u mblodhën për lutje me nisjen e javës së madhe dhe të shenjtë të Pashkëve katolike. Falja e Zotit e kësaj të diele, të larit apo të luleve që hap javën e madhe dhe të shenjtë të Pashkëve, nafton të gjithve e posaçërisht të rinjt t'i kundërvihemi me kuzim dhunës e gënjeshtrës, e të mos kënaqemi me atë që mendojnë apo që bëjnë të gjithë, por të kërkojmë Zotin, të ndjekim Jezu Krishtin, mbretin e paqes e drejtësisë që pësoi mendimet për shpëtimin ton, ishte mesazhi që u përcoll sot. Me bekimin e palmave e gemave të ullinjve, kisha na shpjegon se me këtë gjest e imitojnë shoqërimin e turmës së dishepujve, të cilët plot gëzim festive ndjekin Jezu Krishtin që hyn në Jeruzalem. E ashtu si ata edhe ne, përmes këtij riti e gjesti, duam lavdëroj me zët lart Zotin për të gjitha mrekullit që i kemi parë me sytan e përjetuar në jetën tonë. Edhe sot shohim se si ai frymëzon burra e gra, të heqin dorën nga rehatia jetës së tyre për t'ju vënë plotësisht në shërbim të njerëzve që vuajnë e që janë të sëmurë, të përsekutuar padrejtësisht. Se si ai u jep guxim grave e burrave të kujdesen për të tjerët, ti kundërvije në dhunës e gënjeshtrës për t'i bërë vend në botë dashurisë e të vërtetës. Se si ai nxit burra e gra të bëjnë të mirë për të tjerët në eshtje, fshehurazi e pakërkuar të duken, të çojnë pajtimin aty ku vret urrejtja, të frymëzojnë paqen ku mbretëron armiqësia.